Vitin e ardhshëm shkollor, fëmijët në arsimin e detyrueshëm nga klasa e parë deri në klasën e 9 do të përfitojnë libra falas. Ministria e Arsimit parashikon në buxhetin e arsimit përfshirjen e këtij projekti për të lehtësuar familjet në të gjithë vendin. Vitin e ardhshëm shkollor, fëmijët në arsimin e detyrueshëm nga klasa e parë deri në klasën e 9 do të përfitojnë libra falas. Ministria e Arsimit parashikon në buxhetin e arsimit përfshirjen e këtij projekti për të lehtësuar familjet në të gjithë vendin. Ky është një diskutim edhe politik, propozim i ardhur edhe nga demokratët dhe të cilët dorëzuan një amendament javën e kaluar në parlament. Ministria e Arsimit ka parashikuar në buxhetin e 2018 librat falas për nxënësit nga klasa e parë në klasën e 9. Buxheti për arsimin bazë për vitin e ardhshëm është 22 milion lekë, ndërsa ende nuk është detajuar zëri se sa buxhet do të jetë vetëm për botimet falas shkollore. Kjo është një çështje që sipas ministres Nikola do të shterojë të gjitha diskutimet nga grupet e interesit, organizatat dhe politika. Angazhimi mbajtur në buxhetin e vitit 2018 për të filluar procesin e teksteve falas në arsimin e detyrueshëm. Fillon me arsimin e detyrueshëm, pra është një program që ne do ta shtrim hap pas hapi duke filluar edhe me tekstet e reja të kurrikulës së re, është shprehur Nikola. Ministra Nikola e quan mbajtje të një premtimi librat falas për arsimin e detyrueshëm. Projekt ka qenë në fakt edhe një kërkesë e demokratëve në nisje të vitit të ri shkollor që u jetësua më pas me dorëzimin e një amendamenti në parlament javën që lan pas. Ky është një projekt që prej vitesh është zbatuar në vendin e rajonin dhe shtetet fqinje si Italia dhe Greqia që përfshin edhe arsimin parauniversitar. Aktualisht Ministria e Arsimit mbështet 18 kategori që përfshin familjet në nevojë, komunitetet si ai rom dhe egjiptian, si dhe familjet që kanë 3 dhe më shumë fëmijë në shkollë.